Jo, për shëndetje gjithve, unë jam Jusufi, edhe sot kena me bo një vlog, që shpeshini këtu jam për mi dëmbi. Edhe sot jena rikëtu me një video tjetër cilin e keni prit që një kohë gjatë me bo benvetor, ose për ndryshe me po se qëfar keri ka Gafi edhe Juski. Kjo video shumë special, që ju kum realizu dëshin se s'kum pas qef asë njerë me bo një kësi qëfar video. Po mba se keni post qef ju, mas shumë ti tani edhe Jusufi ma ka bota hajde ta bojmë, hajde ta bojmë, edhe që ku e bonëm. Unë jam me Juskin këtu, Jusko për mi kërë, edhe tash kum ju tregu se qëfar kiri ka Gafi. Kjo BMW shtoqe, 730, motorin e ka 3.0 diesel, i ka 225 PS ose 245 PS. Është viti 2010. 11. Fund 2010-ës, mos ti them 2011, asa o 2010 shumë aty, por dhe risa shumë 2010-2010 qa. Shkojmë na mas pari me hapjen e bagajit. O doj. Pse? Tone e bullet u bo, bulleti. Kape këtë mask. Mos ma grif kjerin. Shkojmë na me hapjen e bagajit, mos këqyr një se konë mrena diçka, mos qit. Qyre Jusufin? Qyre Jusufin? Okej, okay. Rikëthejmë na këtu, shpeshini kjo gjepeki i BMW-s ose bagazhi është i madh kogja është me shti Jusufin Jusuf apo ta provojmë me hiti aty? Jo, mos më fshi diçka. Hes shtim. Ulu. Ulu me bëth mrena. Shtin e kryt. Marrë shtin e kryt. Hyn mrena. Ulu. Ato. Hyn mrena. Se mam ishte në shtrat. Hyn. A e ki mirë? Uja. A të zeme fletë këtu? O doj! Që e gjyshir pat Jusufin tama me nëzuni. Për shalën që ose dojna me qitë në Gjermani Jusufin, unë jam me viz, Jusufi pa viz, e shtina në Gepek edhe nisëm për në Zvicër, ose në Gjermoni. Gjermoni? Ok, o jarrova në dëgjuset këtu. Dëgjuset që i ka fitua i me giveaway, ju më konë Prishtinë, s'ka dalë mi marë, ta shërën djetët kushko i lajmëroj, edhe ja qoj vetu në personalisht. Pajmë dje. Let's go, po shkojmë për mas. Hadi, Jusuf, qelja derën presidentit. Mrapa që shpeshin një... Shpeshin një mrapa këtu. BMW-ja mrena, interiorin e ka në gjyrë të kuqet të mshelt. Të kuqet të mbyllur. Si e kaft. Cigaret e unë e spjet kështu që shpeshin një kjo vetur presidenciale. Kjo që shtu, për shemull, Gafi kur bëhet president, ullet qëtu mrapa dhe mo Gafi se vozit veturën, veç më vozit shoferi. Shpeshin e këtu ka vend bol nalt, hapsira është bajak i e madhe, murahatu, me flajt për mas e shumë sën e tjera. Hadi Jusuf ti dil ka dira tjetër këshyre a e kita man. Hadi hyp. Shpeshin e Gafi bashk me Juskin këtu. Jo, se Gafi e përdo shumë rol këtë vendin e pasagjerit, prap është një vend shumë komod, një vend me hapsin mjaftushme. Shpeshin i kont i kot gota, baja gjithë kjo po pja thënë, shtu keri ma. Unë e shoferi. Jus kjo e shoferi, zotë runa. Okej, okay, vazhdojmë, që vestim? Se shpeshin i bevojmë byllën e derës ose të veturës të kjerit. Ngjyrën e kjerit e keni ngjyrën e hirë metalike. Është ngjyrë shumë e bukur edhe veçantë. Shkojmë te felnet. Felnet e kjerit jon pak zhyll, s'ka lidhje, po jon modelit, nuk jon matrejave, prej modelit matrejave, e ka edhe kjo do shta vitit 2010-2011 jon. Gomat i ka M plus S, i ka edhe për verë edhe për dimër, e di që për verë duhet mi pas ekstra për dimër ekstra që jon matë mira, po qa me bo që shtu nga kanë qëllu, s'po kena pare në Kosovë, po duhet që shtu mi blen një par guma edhe për verë edhe për dimër, isha allo nga qoni aup kjerit me komplet kjerin, është kapak. S'kon fjallë që ka me folë ma shumë. Dritat i ka në gjyrë dë verdhë. Po e dini që një kohë e kun pas veturën pa tabel, se ka pas venin ku e ka tabela, që t'ju kalzoj t'ashtë që shja kun bo. Shpeshini, tabela nuk është me korniz, është veç tabele thotë që shtu apeshini, edhe nuk është e shpume. Kësit nit në asdi që shtirën këto, ja kun bo një heker këtu poshtë L, L kjo, dhe vëdhën këtu kop edhe poshtë. Po do e shkaj ben kjo H.I. H.I. bje hamami Jusufit.
Edhe e di që më në fund të prit një momenti ku Gafi ka me jetë veni ku ullet qoferi. Si urdhëru prej si dhe. Okej, okay, hajde një matni. Si që peshini, këtu është një mask. Kjo maska shërben për ndalimin e koronavirusit. Për gjithë ju që keni qef me pas shëndet mirë, edhe mësë mju ka virusi, ju lutem përdojnë një maskat. E kon të prisht, mu ka këput, për nej se këto se përdori, mo? Që ku e kon këto të rejen? Okej, okay, për arsyen për ndalimit të virusit, na shkojmë me një mbrojtje. Apo më rinë mirë? E më rinë mirë. Edhe i suvi shumë mirë pyrinë, qonë një. Okej, okay. Hajde këtu timi. Kjo është interieri i BMW-s. I kom këtu disa sene, kjo telefoni i festimit po mushet me bateri. Që kjo është, ta shë marim pa këtu si ma ofër. Për fatë mire kena iPhone 11 Pro Max edhe mundëm i me kap komplet interiorin me këtë kamerë 0.5 që o. Moje timi, në shkojmë me ndezgjen e veturës dë Gafit. E ka pa qelës, veç pa ku i ka qelësat. Që ku a qelës si BMW-s. Edhe që ku pa marë dë Gafit. Ajde në të adhez Jusufi. Ajde Jusuf, adi shme dhez. Hajde të akshim që shme dhez Juski. Na Jusuf moj i qelës në dorë. Do më të shku kjerë. Jo, nuk shkon kjerë, jo. Ku më ndush me posën koshnicë, marëm shtype koshnicën. O, jo. Shtype mërë koshnicën? Po ju së zë. Mërë shtype? E të la është aq. Qka? Qaja. Qka? Qaja. Shtype. Shtype. Prek e të aqë. Prit, prit veç pak. Hajde Jusuf, shtype. Moje shtyp, prek e pullën. Vetura o diesel, motorin 3.0. Navigacionin ja kumbo update. Që shpeshini këtu e ka më të rejen 2020-ës. E ka krejt komplet Kosovën, e ka Shqiprin, e ka Malinezi, Macedonin, krejt i ka. Odoj? Fol. A i qep janë jepë njërë gaz? Po edhe për diçka, që ose doni me po, që ose keni BMW, vitit 2010, deri 2018, 2019, edhe 2020-ës bon, për 2020-a e ka navigacionin të bon me update. Po që e keni BMW të një cit gavit, ose pak një tip ma të ri, 2012-2014, që të regoni babit, thuj, baba, doni me ta bo navigacionin update Gafi, që ose doni mi u bo update navigacionin si të Gafit, mi pas këtë rrug të Kosovës, shruni Gafit në Instagram privat, Gafi ju bon këto. Ama normal me pages, ose dhe une e kumbo, vetë personalisht une e kumbo. E kum gjithë metodën se që shme bo. Sa, pa, sa fore? Shkruim privat. Nuk o shtrajt, ma lirë se ata që i bojnë në për lokale, se une e bëjnë shpi. I ka këto të pijeve, këtu mi qitë dy pije, dhe ftofjen e ka të pijeve, i ftof pijet kanacet, sidomos i ftof shumë shpejt. E ka këtu venin për me mbajt disa sene. Këtu e ka për adapter edhe aux kablin. iDrive sistemin e ka, CCD-ja këtu, e ka radionin e shumës. Edhe këto e ka poshtë për dokumentacione plot sene tjera. Ma shumër festim Morina. A dish me qitë në drive? Po. Hajt? Ja. Duhesh me shtyp pullën, tani me ngren drive. Hajt pjallojmë festimit një gjiro qëtu. Dhe e ku Lina. Po mëre. Që një shokit klasës ja dhash gjiro BMW-n e Gafit. Po. Po festim. Ka dole festim. Ma ka marrë kjerin një su. Na muri kjerin. Puna shkilla doji. Shumë larg aty ne se unë nuk mirna me këtë sen. Po pse edhe me dasht mu marr mirna valloj e boj edhe këtë sen me gjithë qef. Se video është edhe kjo. Ta shkojmë unë Juski edhe Timi. Shkojmë në autostrad. Ama po lut në masforit e Zoti, të i madhi Allah, ishalla nuk ka radar. Në autostrad edhe së nalë në e policë, me bo, me më nalë, shkum. Më thënë, sportin e ka, sport plusin e ka komfortin, e ka edhe këto manual për shemëll, që ta shune e kom shpejtësin të katërtën, muj me qitë tretën, muj me qitë dytën, edhe mja fut gaz.
Ka i droja policis pak se po bëjnë shumë denime këto kohë, shumë po japin, po shpërndajnë denime, po shpresojmë që s'kena me pas kushfar problemi me policin. Po edhe qose kemi e kanë me drejt, qose në nalin për nërë ose qysh hec, vesh ta gjoj isholla s'ka nëj polic, pe qesë në Sport Plus. Njërë, e gjitha në Sport Plus, ndrusin e shpejtësive në sport e kena, edhe tash për provojmë. Tra! I që Allah s'peshe baba em këtë video, se valoj më këpët kryt. Bab, sorry që peshojsh këtë video gjështu, po e kom për YouTube e kom.